Autoritetet në Kosovë kanë arrestuar 7 persona që dyshohet se janë administratorët e grupit Famë Keq në Telegram Alp Kings, ku publikoheshin foto dhe video intime të qindra vajzave nga Kosova dhe Shqipëria. Sipas prokurorisë së Prishtinës, 7 persona të arrestuar dyshohen për veprat penale të vjedhjes së identitetit dhe kredencialeve. Prokuroria e Prishtinës thekson se hetimet po vijojnë dhe pritet që të ketë edhe arrestime të tjera pasi ka dyshime se në këtë rrjet janë të përfshirë persona të tjerë. Hetimet për këtë grup denigrues, që tashmë është mbyllur nga ekspertët kibernetik, ka nisur që në fillim të këtij viti, pas denoncimeve të shumta të mbërritura në policinë e Kosovës dhe atë shqiptare. Më herët në pranga kanë rënë menaxheri kryesor i këtij grupi, si dhe dy administratorë të tjerë.